E arritur në Bruxelles më 19 prill marrëveshja për normalizim në marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë duhet të presë dhe ratifikimin në Kuvendin e Kosovës për të filluar zbatimin e plotë të saj. Para fillimit të zbatimit të saj në teren, për qeverinë e Kosovës mbetet fillimisht sfida arritje konsensusit të përgjithshëm politik në Kuvendin e Kosovës për ratifikimin e marrëveshjes, e cila kërkon 2 të tretat e votave të deputetëve. Vetëm lëvizja vetëvendosje ka shprehur që në fillim kundërshtimin e saj, ndërkohë që edhe shqiptarët në veri nuk shprehen të kënaqur me marrëveshjen. Marrëveshja që u cilësua historike në të njëjtën kohë dhe u kundërshtua nga subjektet ndryshme në Kosovë dhe në Serbi. Nga ana tjetër, serbët e veriut vazhdojnë të jenë konsistent në kundërshtimin e tyre për këtë marrëveshje, sikur dhe për planin e zbatimit për harmonizimin me të cilin krerët e dy qeverive, asaj të Kosovës dhe qeverisë së Serbisë, është dashur të ulen sërish në tavolinë e bisedimeve para shefes së diplomacisë europiane Catherine Ashton. Ndërkohë, grupet punuese nga Kosova dhe Serbia janë në Bruxelles për një raund të ri negociatash, ku një nga temat do të jetë çështja e ndryshimeve ligjore që implikon zbatimin e marrëveshjes së 19 prillit.